falet një lloj personi, imami, bash me një person tjetër, a quhet xhamat ky apo jo? Quhet xhamat. Sipas Imam Buhariut ai quhet xhamat. E di pse? Sepse thot një fjalë: Bab idha lam yanwi al-imamu an ya'umma thumma ja'a qaumun fa'ammahum. Thot tema e cila flet kur njëri lidhet tek nuk ka bërë njëtin imamlikut, pastaj vjen një popull, thot, kaumun, edhe pse në gjuhën arabe faktisht kaumun thot edhe për një person, por këtu e ka lënë të lirë atë frazën me fjalë ose fjalën, për me treguar që çfarë do lloj njerëzish që të vinë 1 2 3 4 5 persona, ai konsiderohet një lloj xhamati, me fjalë imamlik, imami me pasus mrapa. Çfarë na intereson edhe kjo? Na intereson që xhamati i dytë, ne do ta shpjegojmë më mrapa inshallah me argumente më të zgjerueme se ç'është tema jonë sot, po thjesht për ta kujtu. Nëse është fal një herë namazi, edhe sa koka. Kaç rekore. Nëse është fal një herë namazi, atëherë vjen një person me vonesë. Imami ka dhënë selam. A duhet të falësh me xhamat të dytë? Janë dhënë në dy pjesë dietarët. Disa kanë thënë që nuk bën të falësh, sepse Abdullah ibn Mesudi kur i ka gjetë disa njerëz që kanë ardhur me vonesë dhe nuk e kishin kap namazin farz obligim pranë xhami, tha shkoni dhe falni në shtëpia tuaja. Nuk i la që të faleshin në xhami. Ndërkohë që Buhariu në Sahihun e tij transmeton nga Enes ibn Maliku të kundërtën e Abdullah ibn Mesudit. Kanë ardhur njerëzit në xhami me vonesë, masi imami kishte dhënë selam dhe janë falën me xhamat. Tani thjesh Imam Buhariu çfarë zgjolli nga menimet? Zgjolli atë që lejohet xhamati dytë në xhami. Edhe jo siç bëhet sot me fjalë mos u fale, se nuk është prej sunetit, kjo është bidate, kjo është rrisia ne kemi fal. Te ka zbatuar ndall par Enesi, transmetuesi i madh me fjalë i haditheve. Në të njëjtën kohë e ka zgjell nga dy menimet e ka zgjell Imam Buhariu. Tani lind pyetja, cili mendim është më i saktë? Të falet për zyti herë me xhamat apo jo? Do të kontrollojmë tek suneti pejgamberit alayhi salatu selam. Kur erdhi një burr të falte namazin dhe kishte ardhur me vonesë, kishte dhënë selam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai u lidh atje. Çfarë tha pejgamberi i tha të pranishmëve sallallahu alaihi wasallam, "Men yatasaddaqa ala hadha." Kush do të bëj sadaka me këtë? Domethënë kush do të morë sevapë ndryshme të lidhet me këtë në mënyrë që të shkojë sevapi xhamatit. Tani nga sahabët u shkput vetëm një person. Lin pyetja. Pejgamberi alayhi salatu selam ju drejtu vetëm një personi apo ju drejtu sahabeve? Ju drejtu sahabeve, që do të thotë që mund të shkputeshin nga sahabët 1 2 3 4 5. Pse u shkput vetëm njëri, nuk do të më thonë gjë. Audon. Mund të shkputeshin 2 3, e rëndësishme që pejgamberi alayhi salatu i nxiti sahabët që të lidhen me atë lloj njeriu të fali namazin që ai kishte ardhur më vonesë në mënyrë që të merrte sevap më shumë kur i kishin xhamat. Por doli vetëm njëri, çfarë rëndësi ka? Atëherë ky transmetim i sakt. Ku anon më tepër? Jepni xhevapin vet. Që xhamati dy lejohet. Atëherë pse duhet me shtrëngumi fjalë nuk lejohet astagfirullah, kjo është bidat në ikni, nuk ecet me fen fet Zotit me këtë lloj menimesh më fjal kaq të ngushta. Nëse ti je dakord që s'bën xhamati dy, mos e mohati tjetrit aq më tepër. Kur hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam, pastaj ta vin xhevap, jo po pejgamberi me fjalë i tha vetëm njëri, pastaj ai nuk u shkon 2-3, shkon vetëm njëri. Çfarë ato? Të sikap as logjika, as gjuhë arabe, as fiku, as gjë se kam ne.